Pse duhet nisur punën herët? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nuk ka rëndësi se sa vonë ju punoni në zyrë, menaxheri dhe shefi juaj do të vlerësoj atë më të hershmin që ka filluar punën. Ky është studimi fundit I përfunduar nga Universiteti I Washingtonit. Hulumtuesit kryen një eksperiment më 149 çifte të mbikëqyrësve dhe të punësuarve. Menaxherët vlerësuan gjithë orët e punës duke marrë çdo gjë në konsiderat për secilin pjesëmarrës. Ndërkaq si përfundimi këtij studimi doli të jetë se mbikëqyrësit perceptuan punonjësit e vonshëm të zyrës si punëtor më pak të ndërgjeshëm. Këto perceptime nuk sjellin as pak ndryshime edhe nëse punëtorët e vonshëm punojnë në numër të njëjtë të orëve sikurse të tjerët. Sipas studimit edhe punëtorët duhet të krijojnë stilin e veçantë të tyre të punës. Mbikëqyrësit gjatë këtij hulumtimi asnjëherë nuk menduan negativisht për punëtorët që startonin punën e tyre në zyrë për të paktën 15 minuta më herët, madje punëtorët e hershëm I konsiderojnë si të jetë pozitiv.